Përshëndetje, jemi në Lëndën Gjuhë Shqipe, klasa e dytë. Tema është tregim për figura të shquara historike. Populli ynë, shumbi të popullit ton kanë dhënë një kontribut të madh fëmijë pikërisht për Shqipërinë. Dhe fal kontributit të madh që ata kanë dhënë, kanë mbetur emrat e tyre janë shënuar në histori. Pra, kanë lënë gjurmë në historinë e popullit tonë. Për një figurë të tillë do flasim sot. Le ta shohim për kë bëhet fjalë. Gjergj Elezalia. Gjergj Elezalia është një figurë historike e cila, historitë e të cilit janë në përcjellë gojdhën pas gojdhënave. Gojdhëna do të thotë janë treguar nga populli dhe më pas janë shkruar. Këtu kemi një pamje, një pikturë, pikërisht të këtij trimi të madh, Gjergj Elezalia, i cili lufton kundër bajlozit të detit. Bajlozi i zi, një keqbërës. Po le të shohim tregimin ton dhe hapasapi ta diskutojmë atë. Gjergj Elezalia. Edhe njerë, një tjetër figurë e shquar në historinë e popullit tonë. Gjergj Elezalia ishte një trim i madh. Ai luftoi shumë vjet për të mbrojtur vendin e tij, Shqipërinë. Në këto luftra, Gjergji mori 9 plagë në trup. 9 vite me radhë, trimi u derç në shtrat. 9 vite me radhë, motra i shërbeu atij. Një mëngjes, Gjergji u zgjua nga gjumi dhe ju duk sikur pikonte çatia e shtëpisë. Por jo, nuk ishin pikat e shiut. Ishin lotët e motrës që qante mbi trupin e vëllait. O vëllai i motrës, ka dalë bajlozi i zi nga deti, vajtonte motra mbi trupin e vëllait. Ai kërkon tokën ton, bagëtin ton dhe mua që ti shërbej në shtëpi. Asnjë trim nuk e mundi dot atë. Ai është shumë i fortë dhe shumë i keq. Vendin e ka mbuluar hija e vdekjes. Gjergji mblodhi të gjitha fuqitë e tij dhe u ngrit në këmbë. Motra e ndihmoi t'i jepte kalit. Sapo kali e ndjeu trupin e tij, fluturoi si era. Në fushën e luftës, Gjergji u gjend ballë për ballë me bajlozin. Ai qeshi dhe tha, bajlozi qeshi dhe tha: "Nga vari që nge ngritur o Gjergj? Pse më mundove dhe më nxore këtu?" Pra, foli me qesëndi, foli me tallje fëmijë. Vazhdojmë. Po, o bajlos, për ty u ngrita. Ti më ke kërkuar motrën dhe tokën para se të më thërisje në sheshin e luftës. Prandaj, bëhu gati bajlos se të erdhi fundi. Dhe papritur, topuzi i Gjergjit qëlloi drejt e në shenjë. Bajlozi u shen për dhe aq fort sa tundi fushat dhe malet për rreth. Ka që fort ishte goditja. Një goditje, një forcë e grumbulluar me shumë urrëtie nga brenda fëmijë. Po, është një tregim, një shkrim letrar, tregim. Shohim pak foton këtu, përpara se të diskutojmë për këtë tregim. Kemi pamjen e Gjergjit mbi kalë, po ta shohim pak. Gjergji i munduar me ato plagë, 9 vite në shtrat, me plagët e tij dhe motra duke i shërbyer dhe poshtë, edhe pse ishte kaq i rënduar nga shëndeti, ai mundi të mundte bajlozin, këtë keqbërës të vendit të tij. Ja pra, bajlozi i shtrirë në tokë fëmijë, tani i pa jetë. Ai bajlos që kishte trembur gjithë popullin, gjithë vendasit atje ku ai shfaqej dhe askush nuk mund ta mundte. Gjergji arriti ta bënte këtë. Gjergji arriti ta ishte këtë të keqe të madhe
të popullit të tij. Mirë, rikujtojmë pak tregimin. Tregimi ka ato 3 pjesë. Pjesa e parë është hyrja. Çfarë shkruhet në hyrje? Vendi, koha dhe personazhet. Ku? Me pyetjen ku zhvillohet ngjarja, ne njihemi me vendin. Ku zhvillua ngjarja? Pranë shtëpisë së Gjergjit, në sheshin e Luftës, filloi atje në shtëpinë e Gjergjit me lotët e motrës dhe më pas vazhdoi në sheshin e Luftës. Tjetër, kur? Shumë vite më parë, në kohën kur jetonte ky trim, ky personazh historik, një figurë e shquar e historisë së vendit tonë fëmijë, Gjergj Elezalia. Kush ishin personazhet? Gjergji, motra dhe Bajlozi i zi, Bajlozi i detit. Zhvillimi, çfarë ndodhi? Një ditë, Gjergji, një trim, një luftëtar i madh, mbahesi një nga luftëtarët më të mirë të vendit, u ngrit në mëngjes dhe pa motrën e tij duke qarë. Kur ai e pyet, motra i tregon se çfarë kishte ndodhur. Një Bajloz i zi kishte dalë nga deti. Kjo është një figurë historike fëmijë, ose mund të dalin gjigant dhe probinsha nga deti. Bajlozi simbolizonte njeriun e keq, simbolizonte armikun, pushtuesin, atë njeri që i bënte keq popullit. Vazhdojmë. Ajo i tregon se çfarë kishte ndodhur dhe i tregon se askush nuk mund ta mundte këtë njeri kaq të keq. Gjergji, kur dëgjoi këtë trishtim të madh, pra, Bajlozi kërkonte motrën që t'i shërbente në shtëpi, kërkonte t'i merrte bagtitë dhe tokat, dhe kishte mposhtur çdo fshatar, kishte mposhtur çdo njeri tjetër, askush nuk mund ta mundte. Si mendoni ju, si u ndjej Gjergji në këtë moment? U ndjej i ofenduar, u ndjej i lënduar, sepse ati po i merrej gjithçka kishte. Atëherë në momente të tilla, brenda njeriut grumbullohet një zëmërim aq i madh, si edhe tek Gjergji, rasti i Gjergjit, sa ai shpërthej në një forcë të madhe fëmijë. Dhe pikërisht kjo forcë tregohet tek dy luftimi që bëri Gjergji me Bajlozin. Gjergji e thiri Bajlozin në dy luftim. Pra, ai nuk pranoi t'i plotësonte tekat Bajlozit, t'i jepte atij tokën, bagtinë dhe motrën. Jo, ai e thiri atë në dy luftim. Dhe çfarë ndodhi? Në dy luftim, Gjergji doli fitimtar. Ai fitoi kundër Bajlozit. E vrau Bajlozin, e goditi përfundimisht. A fëmijë? Pra, me këtë goditje që i dha Bajlozit, ai çfarë bëri? Si mbyllet ngjarja? Gjergji e mundi Bajlozin, por duke mundur Bajlozin, ai mundi të keqen që i kanosej vendit. Ai mundi një rrezik të madh, fëmijë, një rrezik të madh që i kanosej vendit. Pra, pas largimit të Bajlozit, tani që Bajlozi nuk jetonte më, populli merrte frymë i lirshëm dhe bënte i qetë jetën e tij, gëzonte shtëpinë e tij, tokat e tij, bagëtin e tij, gëzonte lirinë. Fjalët e reja të ky tregim. Dergjet, keni dëgjuar ndonjëherë dergjet? Dergjet do të thotë rishtrirë në shtrat nga një sëmundje. Rishtrirë nuk ka forcë të ngrihet, rjashtu gjithë kohën. Ju ka ndodhur ndonjëherë kur sëmureni nga gripi me temperaturë, përtoni të ngriheni, po dergjet është edhe më e rëndë. Mirë, topuz. Topuz është një mjet lufte, është një sferë prej metali, shumë e fortë, sepse është prej metali dhe është një sferë e madhe, jo sferë e vogël, e cila është përdorur dikur si mjet lufte, në kohë shumë vite më parë. Vazhdojmë. Shikojmë fjalitë ku tregohet se Kali e njohu Gjergjin. Kur Kali e njeh të zotin e tij, edhe pse Gjergji kishte 9 vite i shtrirë në shtrat. Kur ndodh? Kur një kafshë, edhe kafshët shtëpiake dhe ato macet ose qenë që u mbani në shtëpi fëmijë, kur kjo krijon një lidhje të ngushtë me
pronarin e saj me atë që e përdor dhe konkretisht me Gjergjin Kali kishte një lidhje shumë të ngushtë. Mbi këtë Kali, Gjergji kishte zhvilluar shumë betejë, tek të cilat kishte fituar. Ishte Kali me të cilin Gjergji kishte bërë edhe të tjera rrugtime. Pra, ata ishin një pjesë, ishin shumë të lidhur me njëri tjetrin, ishin gati si një të dy. Kështu që ai Kalë, vetëm sa ti ndjente erën edhe pak prekjen e trupit, ai me një herë e njihte Gjergj Elezarin. Pra, e njihte pronarin e tij. Atere, tek cilat fjali tregohet? Po i lexojmë. Sapo Kali ndjeu trupin e tij, fluturoi si era. Kjo është fjalia që na tregon lidhjen e ngushtë të Kalit me Gjergjin. Një pyetje tjetër e tregimit. Bajlozi është më i fortë se të gjithë. Më i fortë se të gjithë është Bajlozi, ta shohim të cilat fjali duket pikërisht kjo. As një trim nuk e mund dot, i thotë motra Gjergjit. Ai është shumë i fortë dhe shumë i keq. As një trim nuk e mund dot, do të thotë që ai kishte qenë më i fortë se të gjithë trimat e asaj zone. Një tjetër pyetje ose një tjetër kërkesë për fjalitë brenda tekstit. Gjergji është i sigurt se do ta vrasë Bajlozin. Po, Gjergji ishte i sigurt. Ai kishte për të marrë, ai donte të merrte hak për të këqijat që ky Bajloz po i bënte vendit, popullit të tij. Po ku shprehet, tek cilat fjali na del? Ta shohim pak. Prandaj bëhu gati Bajloz se të erdhi fundi. Ai kishte besim të madh, prandaj dhe i thiri Bajlozin në dy luftim. Kishte besim të madh tek forcat e tij. Dhe ashtu ndodhi, ai e mundi Bajlozin. Detyrë shtëpie, kemi erdhur te rubrika e fundit. Po çfarë keni këtë radhë detyrë shtëpie? Shkruani 5 fjali për cilësitë e Gjergj Elez Alia. Atëre, ne nuk i treguam cilësitë e personazheve të këtij tregimi. Këtë po ja u le detyrë shtëpie. Pikërisht, për Gjergj Elez Alin, për personazhin kryesor të këtij tregimi, më shkruani 5 cilësi të tij. Dhe më pas, diskutojni dhe lexojini para klasës. Mirë, kemi erdhur në fund të mësimit, ju falenderoj që ju kisha pjesë. Mirupafshim!